drejtues të lidhjes demokratike të Kosovës të martën kanë theksuar se nuk qëndrojnë prapa incidentit që ndodhi mbrëm në shkollën fillore Zenel Ajdini në lagjen Kodra e Trimave në Prishtinë, në kohën kur Partia Demokratike e Kosovës mbante fushat elektorale. Me këtë rast, kryetari degës së LDK-s në lagjen Kodra e Trimave, Ismet Beqiri, ka thënë se për lidhjen demokratike të Kosovës është e papranueshme që një gjë e tillë të jetë organizuar nga aktivist ose struktura të LDK-s. Si kryetar i degës së asaj pjese, Beqiri tha se distancohen nga prononcimi i kandidatit të PDK-s dhe se shprej keqardhje për çfarëdo që të ketë ndodhur në atë pjesë të qytetit, e cila sipas tij s'ka të bëjë fare me LDK-n. Ajo që është e rëndësishme, mund të them që në Kodrën e Trimave, nëse dikush mendon me kriju probleme, për shkak se atje LDK-ja është shumë e fuqishme e ka shumë gabim, edhe me ngjarjet siç ka qenë ajo mbrëm, thonë thjesht ne, edhe si kryetari degës të asaj pjese, si degës më të fuqishme të LDK-s, edhe herë po e përsëris, absolutisht mbi të gjitha distancohemi nga prononcimi i Zotit Avdiu dhe shprehim keqardhje për çfarë do që të ketë ndodhur në atë pjesë të qytetit, por kjo s'ka të bëjë fare me lidhjen demokratike të Kosovës. Ne kemi shumë punë më të mëshme se sa të merremi me partitë të tjera. Ne jemi parti që po ofrojmë programin ton, po ofrojmë vizionin ton për të ardhmen e qeverisjes në Kosovë. Ndërsa shtoi se është jo korrekte dhe e papërgjeshme të flitet pa argumente, si dhe të përmenden emra ose deg në këtë rast LDK-ja. Asnjëherë nuk ka qenë as do të jetë në praktikën ton të kesh përdorën fëmit po edhe të rriturit për përfitime dhe marketing politik, po asma te për edhe për dëmtu, sepse në tubimet e LDK-s dhe të partive tjera marin pjesë njerëz edhe të moshave ndryshme dhe ne nuk dëshurëm që askusht të mos dal i lënduar nga tubimet e tila, sepse këto nuk i duen Kosovës. Në anën tjetër, a i ka shprehur kënaqësi për një fushat shumë dinitoze, masive dhe për kraje të fuqishme, si që thaj që po ka LDK-ja në të gjitha tubimet në krye me kryetarin Isa Mustafa. Mbrëm, derisa PDK mbante fushat elektorale në shkollën fillore Zenel Hajdini në lagjen Kodra e Trimave, nga një grup personash janë thyer gjamat e shkollës dhe është dashur ndërhyrja e policisë për ta qetësuar gjendjen dhe për të mbajtur tubimin e PDK-s.